Jemi në gjysmën në muaj të torë dhe autoriteti rrugor i Veriut me qëndër në Shkodër duket se akoma nuk është i bindur për dëmtimet e trases së urës së bunës të segmenti i platformës metalike. Donë se filmimet tregojnë qartë gjendjen e krijuar këtu, jo sot, por muaj më parë, faktikisht nga autoriteti rrugor, akoma vazhdon heshtja, se i përket nevojës së riparimit të këtij segmenti. Dhe jo vetëm kaq, por edhe në të dy platformat metalike, ku janë të fishuara destinacionet e shteteve europiane që lidhen me rrugën Shkodër-Muriqan, për të vazhduar në drejtim të Ulqinit dhe Kroacisë. Kjo urë është gjithashtu kryesoria që lidh Muriqanin me Shkodrën, për të vazhduar më thellë në territorin e vendit tonë, por edhe në Kosovë. Siç kemi theksuar edhe më parë, edhe tregojnë qartë edhe filmimet, traseja pjesës së platformës metalike të kësaj ure ka psuar dëmtime të ndjeshme, sa bëhen pengesë për qarkullimin normal të automjeteve. Sipas programit të përgatitjeve për sezonin veror turistik në rajonin e Shkodrës, kjo urë duhet të rregullojë që në muajin maj, ku detyrimin për të kërkuar riparimin e saj në rast të urës së re të bunës e ka pasur dhe ka autoriteti rrugor i Veriut, që mbikëqyr kontratat me firmat fituese të mirëmbajtjes së rrugës. Jemi në gjysmën e muajit tetor dhe akoma nuk ka ndërhyrje për mirëmbajtjen e saj, ndërkohë që mban peshën kryesore të trafikut, të qarkullimit të automjeteve, si në drejtim të Muriqanit, ashtu dhe në drejtim të Shirokës dhe Zogeve. Së paku në këtë periudhë, kur po bëhet bilanci i masave përgatitore për perëndalimin e përmbytjeve gjedimrit, ja vlen të ndërhyhet për riparimin e urës së re të bunës, pasi si për sezonin turistik, kjo urë është e përfshirë në objekte të rëndësisë së veçantë, që për asnjë moment nuk mund të jetë jashtë funksionit.